Warum? Supo viene. Also, tycker nog bonden att sin borde inte ha ogu. Pos bonden att sin ata kan. Se, nuk ishin bonden att sin që më përpara. Ja, qim. Sa të kanë bërë? Ma, ka. Më bërëm kanë bërë denancim. Në vlajk të kompjutën. Po. Ishte vlajk morë dhe në në vestigjën për Itali. Ata zdim jo. Kush ka ikur në Itali? Kjo, shpia tu. Shpia në gjitur. Po, aty kush ka të ke Enver Balla? E shoqa. Po? Sa fëmijë kishte? I martoj një të fundit ta nena të i ridasë, në bom dasë. Por këna që. I më shoku. Sa fëmijë janë gjëse? Ka dy që nga ka në Itali, një një vë ka këthi. Ky që ka bërë vrasin, kush është? E që në altë. Altë. Kjo ka vra, nuk i ditë njërë, po. Esmeraldi mos ka bërë? Esmeraldi. Po. Jemi shoku. Ky është i vogli, i madhi. Ai që më thoi, shkë ti digu, o martu, vetja dhe vrazi. Jemi shoku. Kujt i vdish gruaja? Jo, s'kemi ju gjë. Kujt i vdish gruaja? Kti. Kti djalit që ka bërë vrasje? Kti, jo, jo. Apo Emberit? Po, babës vet, i dha nga zinu, martu. Mori ju, për shpijatë. Një gjumë që ka honë, ka honë. Në dorë në nami se po ka vjetë 70 milion lekë shpi. Po. Se edhe... Mram, mram... Kam... Mram i ka morë dega. Si e njëfshet si njerëz, jo? Qa familje ishin? Qetë, familje punëtorë? Familje me unë kam kushore. Babi ati, edhe babi e, janë kushore të parë, ne fëmi bim dytë. Mi po, që së pëngjojë mërë ti qënë? Një që lokën. Kjo është jetë mërëshme. Që së pëngjojë të veshë, që së përna shofin të asyë. Nuk kanë pas ka një familje. A ishte punëtor. Kur e martoj djalin tjetër? Jeton e në bashkë? Bashkë. Nuk kam pas konflikt. Në tu, la të kam nanën, tu ka që nanë, a i ku nanë ka japë që... Tu ka dy fëmi, autori? Kjo e smeraljë? Autori, pa, ka dy fëmi. Nusë e këna ka nga kuksi. Ku jeton? Jeton tu, bashkë. Jeton në këtu gjithë, pra djali jeton të me babaj. Pa. Në këtë shpi, edhe fëmijët, edhe të gjithë. Dë tjerët i kishtë në Itali. Dë tjerët në